Përshëndetje të dashur nxënës, u takuam sërish së bashku në lëndën e historisë për klasën e 9. Tema që do të trajtojmë për ditën e sotme. Shqipëria në vitet 1961-1978. Rezultatet e të nxënit. Në fund të kësaj teme, mësimore ju do të jeni në gjendje të shpjegoni shkaqet e orientimit të ri politik, të shpjegoni marrëdhëniet e qeverisë shqiptare me Kinën, të përcaktoni veçoritë e politikës së qeverisë komuniste shqiptare, të cilat çua në izolimin e plot të vendit. Fjalë kyçe, Republika Popullore e Kinës, izolim dhe vetizolim. Pra, me një herë, mbas prishjes së marrëdhënieve me bashkimin sovjetik, Shqipëria u orientua drejt një vendi tjetër komunist, që ishte Republika Popullore e Kinës. Marrëdhëniet e Shqipërisë me Republikën Popullore të Kinës. Enver Hoxha, pasi ndërpreu marrëdhëniet me bashkimin sovjetik, filloi afrimin me Republikën Popullore të Kinës. Të dyja këto ishin dy vende pa kurfar lidhjeje kulturore, ekonomike, historike dhe gjeografike. E vetë një pike përbashkët ishte ideologjia komuniste. Republika Popullore e Kinës dhe Shqipëria nënshkruan disa marrëveshje ekonomike dhe kulturore. Këto ndima shpejtuan zhvillimin ekonomik të vendit. Në politikën e brendshme, kjo fazë e politikës shqiptare lidhet ngushtë me dëmtimin e mbylljen e objekteve fetare. Prishja e marrëdhënieve me Republikën Popullore të Kinës. Gjatë viteve 70, marrëdhëniet ndërmjet dy shteteve filluan që të ftoheshin për shkak të hapjes së Republikës Popullore të Kinës me Perëndimin. Kinën e vizitoi presidenti amerikan Richard Nixon dhe u hap rruga e zhvillimit të marrëdhënieve kineze-amerikane. Pikërisht e qëndrimet e reja politike të Kinës, që Enver Hoxha i konsideroi si kundër marksiste, filloi të reagonte ndaj politikës kineze. Qeveria kineze ju kundër përgjigj me ndërprerjen e ndihmës ekonomike. Dhe nga prishja e marrëdhënieve në aspektin politik me Republikën Popullore të Kinës, Shqipëria do të futet në rrugën e vetizolimit, pra nuk kishin marrëdhënie me vende të tjera. Kushtetuta e re e vitit 1976 e sankcionoi përfundimisht udhëheqjen nga ideologjia komuniste dhe mbështetjen e Shqipërisë në forcat e veta. Kjo përcaktoi dhe vetizolimin e Shqipërisë. Vetizolimi ishte tregues për të ruajtur regjimin komunist dhe pushtetin e Enver Hoxhës. Për këtë u morën masa të reja në përforcimin e këtij regjimi dhe të monopolit shtetëror në ekonomi. U mor vendimin për kufizimin e oborit kooperativist dhe për tufëzimin. U vur në përdorim trisketimi, që ishte etaloni i ushqimeve. Në fund të viteve 70, Shqipëria ishte një vend i izoluar, ndaj botës së jashtme. Izolimi gjithashtu u shoqërua dhe me bunkerizimin, ku u ndërtuan mira bunkerë. Kjo ishte edhe tema për ditën e sotme, unë ju uroj të kaloni bukur dhe miru takofshim në temat të tjera mësimore.